welcome from Tirana, and would have been even bigger pleasure to have seen you here më e madhe që t'ju kisha parë këtu, the capital of Albania, në kryeqytetin shqiptar. But in this challenging time, por në këtë kohë të vështira, this is the only way. Këshilli i ministrave të Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian po zhvillon mbledhjen e vet 27 online për 2 ditë në drejtimin e Shqipërisë si kryetare radhës së kësaj organizate, pasi mbylljet nga pandemia COVID-19 pamundësuan mbajtjen e këtij ministeriali në kryeqytetin shqiptar. Kryeministri Rama tha në fjalën e tij si kryetari radhës se nga janari, kur Shqipëria mori kryesimin e Organizatës për Bashkëpunim dhe Sigurinë Evropiane, ajo ishte në vështirësi që vazhduan edhe gjatë këtij viti. We are in crisis. Ne jemi në kriz. A worsening crisis. Një kriz në përkeqësim. Has been brought ta shohim në sy. On by us. Kjo gjendje është shkaktuar vetëm nga ne, 57 vendet anëtare të OSBE-s. Ne jemi në kriz, një kriz në përkeqësim. Kjo gjendje është shkaktuar vetëm nga ne, 57 vendet anëtare të OSBE-s, tha zoti Rama. Ai foli me shqetësim për një kriz të vazhdueshme bashkëpunimi mes anëtarëve të OSBE-s dhe bëri thirrje për një rikthim të këtij bashkëpunimi nga të gjithë anëtarët, duke angazhuar me zemër dhe vullnet në këtë organizatë për misionin që ajo i ka vënë vetes. Në të kundërt, sipas tij, OSBE-s sërish do të jetë në vështirësi për dal nga krizat e njëpasnjëshme. For a democratic, for peaceful and united Europe. Një Evropë demokratike të paqë dhe të bashkuar. Ky vizion further away from us. Po largohet gjithmonë më tepër prej nesh. Because our principles sepse parimet tona nuk respektohen. Because our commitments are not implemented. Tona nuk zbatohen. Kryeministri shqiptar tha se njashmëria po zgjidhet mbi të përbashkëtën, përplasja po zgjidhet mbi bashkëbizetimin, përçarja për mbi bashkëpunimin dhe kjo është për të shqetësuar thellë. OSBE nuk mund të ruajë ndikimin e vet në botë, ai nëse nuk do të jetë e qëndrueshme dhe e bashkuar përballë sfidave të mëdha si terrorizmi, klima apo të drejtat njerëzore të gjitha moshave. And no other organization than this one. Në asnjë organizatë më shumë se sa kjo nuk mund të përballet me sfidën uniting. E while these two conflicting worlds within the space of Helsinki School of Thought race and disrupt over and over again. Po krijojnë gjithmonë më tepër tragjedi për çarje. Ai tha se anëtarët e OSBE-s duhet të lënë pas krave përgjithmonë sjelljet e luftës së ftohtë mes tyre nëse mendojnë të përballen me sfidat e bashkëpunimit sot dhe në të ardhmen. Në konferencë u diskutuan dhe vështirësitë e mëdha që solli pandemia COVID-19, por tema kryesore mbeti se si OSBE të fuqizohet si një mjet për të ndihmuar në zgjidhjen e krizave. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.